Një kronikave, kapitulli 25. Pasaj Davidi dhe komandantët e ushtrisë shkëputën nga shërbimi disa nga bitë Asafit, të Hemani dhe të Jeduthuni që të këndonin me frymëzi me qeste, me harpa dhe me cimbale. Numri njerëzve që kryenin këtë shërbim ishte: nga bitë Asafit, Zakuri, Josefi, Nethanjahu, Hasarelahu. Bitë Asafit ishin në ndretimin e Asafit, që i këndon të himnet me frymëzim në bazë të urdhrave të mbretit. Nga Jeduthuni, bitë Jeduthunit, Gedaliahu, Ceri, Jeshajahu, Shimei, Hashabjahu dhe Matijahu. 6. Në ndretimin e atit të tyre, Jeduthun, që këndon të himnet me frymëzim për të kremtuar dhe lëvduar Zotin. Nga Hemani, bitë Hemanit, Bukiahu, Matanjahu, Uzieli, Shebueli, Jerimothi, Hananjahu, Hanani, Eliathahu, Gidalti, Roman Tezeri, Jushbekashahu, Malothi, Othiri dhe Mahaziothi. Tërë këta ishin bitë e Hemanit, shikuesit të mbretit sipas fjalës e Perëndis për të ngritur në qellë fuqinë e tij. Në fakt Perëndia i kishte dhënë Hemanit 14 bijë dhe 3 bija. Tërë këta ishin në ndretimin e atit të tyre për të kënduar në shtëpinë e Zotit me cembale, me harpa dhe me qese, për shërbimin në shtëpinë e Perëndis. Asafi, Jeduthuni dhe Hemani ishin në urdhrat e mbretit. Numri i tyre, së bashku me vëllezërit e tyre të ushtruar për t'i kënduar Zotit, të gjithë me të vërtetë të aftë, ishte 288 veta. Për të caktuar turnin e shërbimit të tyre si të vegjlit, ashtu dhe të mëdhenjt, mjeshtra dhe dishepujt hodhen me short. I pari caktuar me short për Asafin ishte Josefi. I dyti, Gedaliahu, me vëllezërit dhe bijtë e tij, gjithsej 12 veta. I treti ishte Zakuri, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I katërti ishte Icri, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I pesti ishte Nethanjahu, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I gjashti ishte Bukiahu, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I shtati ishte Jesharelahu, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I teti ishte Jeshajahu, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I nënti ishte Matanjahu, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I dhjeti ishte Shimei, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I 11 ishte Azareli, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I 12 ishte Ashabjahu, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I 13 ishte Shubaeli, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I 14 ishte Matithjahu, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I 15 ishte Erimothi, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I 16 ishte Hananjahu, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I 17 ishte Jeshbekashahu, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I 18 ishte Hanani, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I 19 ishte Malothi, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I 20 ishte Eliathahu, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I 21 ishte Hothiri, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I 22 ishte Gidalti, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I 23 ishte Maziothi, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta. I 24 ishte Romamti Ezeri, me bijtë dhe vëllezërit e tij, gjithsej 12 veta.